Për shëndetiva dhe të sërish me një tjetër video, atëherë kjo është video e parë për të vit dhe shpresoj të më ecim mbarë, të bëjmë shumë video, pasi video 2017 nuk ka qenë aq shumë e fat për mua, do të thonë në lidhje me YouTube-in, me këtë punë, kishte edhe aq mundshme, do të thonë të bëja shumë video, pasi me angazhimet personale të punës. Nuk pata shumë mundësi, por është mësë të thënë që viti 2018 të jetë viti me fat dhe të bëjmë shumë video. Tërë, video e sotme dhe të jetë video me produkte që më kam përqyra më shumë në vitin 2017. Po fokusoha më shumë tek make-upi, si sa tek produktet për fytyrën, do më thënë skincare. Kështu që letë fillojmë njëherë me produktin e parë që është primeri. Atëherë, në tregë shumë primer, tani është një si tip mode, faktikisht, por është një produkt shumë i domosdoshëm për fytyrën. E kam shpjeguar shumë herë. Primeri bën që make-upi të zgjas gjatë dhe të mbylli poret, nëse juve keni poret e hapura. Primeri imi preferuar për vitin 2017 është ky primeri i Bare Minerals, quhet Prime Time. Nuk e bën zonën të vajisur. Bare Minerals është një markë që është e njohur për fondotintat minerale. Në fakt, mendoj se kam bërë një video të tillë, por nuk e maj mend. Duhet të shikoj në arkiva në qofse ekziston apo jo ajo video. Ku flas domethënë për markën dhe produktet, domethënë fondotintë minerale, pra në pluhur. Është një markë që nuk teston mbi kafshët, kjo që është një plus. Me të vërtet jam gjendur shumë mirë me këtë dhe e kam përdorur pothuajse çdo herë. Kalon tek fondotinta. Fondotinta e vitit 2017, e preferuara ime, është e markës Fenty Beauty. Kjo fondotinta ka një mbulim mesatar dhe nëse e aplikon domethënë një shtres tjetër, bëhet full coverage dhe nuk ka nevojë domethënë të fiksohet me pudër, që është një plus për mua sepse ndonjëherë pudra edhe si kur e bën make-upin më të rënd, duken më shumë ato vizat, rrudha. Prandaj do të them më pëlqen ta aplikoj edhe për çdo ditë. Një tjetër produkt, do të them që një zbulim i vitit të kaluar është ky produkti këtu i Urban Decay, quhet Quick Fix. Ky është një mist, quhet një solucion që ti aplikon para make-upit në mënyrë që të zbuti lëkurë si tonik, por funksionon edhe si hidratues. Mund ta përdorësh edhe kur flet gjumë. Nuk e di, është shumë interesant. E shkon dhe e aplikon me vaj kokosi, më falni, me ujë kokosi. Kalojmë tek paletat. Yeah! Kam shpezuar vetëm te ato paleta që e dija se ishin të mirë, sepse kisha lexuar shumë review online dhe mezi po prisja ti mira këto paletë. Po flas për një, është paleta e Modern Renaissance e Anastasia Beverly Hills. Ka një aplikator, ngjyrat kafe, ngjyrat e hapura, ngjyrat portokall, pra shimmer, me teksturë të ndryshme, do të them, po përgjithsisht është një paletë matë, përveç këtyre dy ngjyrave këtu që janë shimmer. Dhe kjo këtu është paksa. Edhe këto ngjyra këtu që është një si tip lejla, burgundy e errët. Dhe të thoj që konsistenca është powdery ose në pluhur, por është shumë e pigmentuar. Huda Beauty është një paletë shumë e pigmentuar, por nuk ka të njëjtën konsistencë, domethënë si kjo. Ngjyrat janë pothuajse të njëjta, vetëm se Huda Beauty ka ca ngjyra më shumë. Shikoni? Si këto të mezit, dhe ato me glitter. Kjo kushtonte, në mos gaboj, 65 € dhe kjo kushton 45. Imagjinoni domethënë diferencën dhe kjo edhe ka një aplikator. Prandaj është kjo është preferuara ime mbas Anastasia Beverly Hills. Tani duhet të flas për highlighterin ose ndriçuesit. Janë tre ndriçuesit e preferuar për vitin 2017. Ky është i pari.
Dhe kjo e markës Sleek Makeup. Kushton me të vërtet pak, por ka një pigmentacion me të vërtet për t'u habitur. Është wow, edhe e kam dhe në këto momente. Highlighter i tjetër që më ka habitur ju për si thuhet, për efektin, sepse është një highlighter normal do bëj punën e tij, por për konsistencën, sepse është një konsistencë tip gel. Është kjo nga marka Catrice dhe quhet Strobing Gel Highlighter. Dhe është tip budingu. Një sensacion shumë i çuditshëm. E kam përdorur shumë në pranverë dhe gjatë verë, sepse ka një, duke qenë se është gel, është shumë i freskët në lëkurë dhe mjafton që të vendosësh këtë, pasi ke vendosur fondotintën, vendosë këtu sipër dhe kaq. Të jep një glow natural. Po shikoni sa bukur është. Paleta tjetër është për ato vajza që i pëlqen të eksperimentojnë me make-upin dhe kanë fjalën për Kat Von D Alchemist Palette. Kjo është, quhet Green Emerald, dhe do t'ju a tregoj me këtë efektin jeshil. Pastaj është një që quhet Blue Sapphire. Duket që? Shpesë të duket se. Pastaj është një që quhet Ultra Violet Amethyst. Edhe një tjetër që është ajo që kam përdorur më shumë, quhet Pink Opal. Nuk e di nëse duket. Kjo paleta këtu është dashuri. Dashuri. S'kam çfarë të them tjetër, është edhe paketimi. Shikojeni, është super, me këtë efektin holografik, nëse se si shkësi ngelli. Oh, me i gru. Para ca javësh, ju tërgova në një post në Facebook, korektorët e mi të preferuar për vitin 2017, por, nga gjitha ta korektorët, unë kam dy të preferuar. Një është korektori Boeing Airbrush Concealer, dhe këto e aplikon dhe më thënë ose me në një penel ose me një me gisht. Unë preferoj me gisht sepse është më i shpejt, ta ndryqon këtë pjesën këtu dhe nuk duket fare që ke përdorur korektor, më beson. Një zbulimi fundit ka qenë ky korektori, prisë mora një korektor tjetër, ka qenë korektori i Catrice dhe quhet Liquid Camouflage High Coverage Concealer. Ky është numër një, është më i miri dhe më i lirë nga gjithë korektorët që kam provuar deri tani. Është një korektor që çdo herë kur shkoj me ndonjë vend e marr gjithmonë me vete. Është një nata korektor që e përdor për çdo gjë. E nuk krijon domethënë vija poshtë syve, edhe është waterproof. Kalojmë tre produkti tjetër që është eyeliner. Kam përdorur shumë eyeliner kohët e fundit, por e vetmi që të cilin riblej është ky eyeliner i Kat Von D dhe quhet Tattoo Liner, është ky. I ka ikur fare ajo dekoracioni në paketim. I kemi parasysh ato ca eyeliner që kanë ngjyrat gri ose nuk është shumë i pigmentuar, ky është shumë i pigmentuar dhe duron gjatë, është waterproof. Prandaj më pëlqen ta blej dhe fakti që është në pen më ndihmon domethënë që ta bëj më precize. Arrim tek produktet e fundit, bëhet fjalë për maskarën dhe buzëkuqin. Maskara imi preferuar për vitin 2017 është ky maskara i Essence që kushton vetëm gjeni 3 euro. Ose 4, nuk e mbaj mend. Si fillim e mora hajt më se më duheshe një maskara aty sa për ta provuar, por që kam gjelur me vërtet e habitur, shikoni këtë formën e brushit, është një formë që ata e quajnë cobra shape. Edhe kjo ndihmon, domethënë që
të kryoj një efekt lifting e qërpikve dhe një të ngodë më thunë t'i api volum dhe t'i ndaj ato. Nuk e di, është një maskara top për mua. Dhe produkti fundit, por jo më pak i rëndësishëm, është buskuqi i Kat Von D. Në fakt, gjithë linja e Everlasting Liquid Lipstick është linja ime preferuar dhe kanë gjyra të ndryshme, kushton ca 90 euro, por është çmimi i arsyeshëm për të qenë një buskuqi, domethënë i lëngshëm me cilësi super të lartë. Dhe i preferuari im, se këtë e kam bler së fundmi, e preferuari im është Double Dare. Është kjo ngjyrë nude rose, e kam vendosur mira herë. Pas e erdi fundi i videos, unë shpresoj ty ke pëlqyer kjo video dhe t'ju jetë dukur interesante. Më thoni në komentet çfarë dëshirojnë të jetë video tjetër dhe unë do mundohem domethënë ta realizoj. Unë ju falenderoj shumë që edhe pse nuk bëj video si më parë, jeni përsëri me mua që më shikoni shpesh. Ju falenderoj nga zemra. Mirupafshim.